Luante derivon me celularnë, na hum durimin me të birin dhe e vret. Një ngjarje tragjike ka ndodhur në Brazil, ku një imitur është vrarë nga nëna e tij për shkak se luante me celular deri natën vonë. Policia në Brazil ka arrestuar Alexandra Dougonskenski për vrasjen e Rafaelit, 11 vjeçar të enjtë, në dy korrik, pasi ajo rrëfeu për krimin tronditës. Ngjarja e rëndë vjen vetëm disa javë pasi Rafaeli shkroi një poezi në të cilën shpreh se i donte shumë nënën e tij. Në poezi, Rafaeli falenderoi nënën e tij për kujdesin ndaj tij dhe vllajit të tij dhe tha se buzëqeshja e saj do të thoshte gjithçka për të. Nëna e divorcuar me dy fëmijë fillimisht u përpoq të largonte dyshimet nga vetja, duke pretenduar se fëmia ishte larguar nga shtëpia. Hetuesit filluan një kërkim të gjerë me ndihmën e qenve dhe miqve të shqetësuar të familjes në pyllin afër shtëpisë së familjes në Planato, Rio Grande do Sul. Kur kontrolli nuk arriti të gjente djalin, ajo rrëfeu që kishte mbytur me një rob. Ngjarja e rëndë ka tronditur opinionin publik në Brazil, por edhe më gjerë.